lam në qytetin e Manastirit me një gol të Omar Imerit, me atë gol që na solli pikërisht një hap larg festës. Fjala më e dëgjuar këtë javë në Shkup, në Çair, në çdo lagje shqiptare ka qenë po vjen në shtëpi. Po vjen në shtëpi mbas 21 vjetësh Kupa e Kampionatit. Të gjithë janë euforik, të gjithë mezi po e presin. Le të shohim këtë ndeshje dhe le të shpallen kampion çunat e Shkupit. Ja me Omerin, Omer,
një super atmosferë valla. Jena kampiona. Kampiona, më bë, edhe unë tani jam pjesë e juaj. E shkupit kam 16 shkup. Ne kemi përkrahur gjithë viteve në për çdo emisione që ekip os, faleminderit ty dhe gjithmonë, gjithmonë do vazhdojmë. Gjithmonë do vazhdojmë. E kemi këtë ekip dhe normale që ne na bëhet çefi mbas 21 vjetësh. Ma trego pak emocionin. Beso që ende jam në trans, nuk e dini, po që po më besoj që përfundoj, po po më duket realitet kur vishon çfarë. Në momentin që u bë goli, çfarë mendove? Momentin që e bosh golli, i pari se i dyti pastaj gjullërdi. Vërtetën, kur i ktheva në moshën, ja shumë ka tri këtu që janë, dhe më kujtohet kur ne atë në atë kohë i kishim një ekip kaq të mirë dhe ishim kampiona dhe isha një 21 vite i rikthim mbrapa. Tani vitin tjetër prap kampion? Cili është objektivi? Besoj që vetëm ne dim se si të bëhet më dhe nuk besoj. Unë mësoj receta. Nuk besoj se do ta shtojmë në asnjë. Tani në Europë do shkojmë larg? Në Europë shpresoj që do të përfundojmë gjitha kushtet që i kërkon UEFA dhe ndeshja e Evropës të luhet këtu pikërisht në Çajër. Në Çajër. Erdhi titulli. Erdhi titulli. Faleminderit. Faleminderit ju. Prva sezona, prva titulla. Po dobro. Ja sam tako fajda. Viktora da. Fajda dojdam baram od igrači to maksimum da se bora za Evropa. Знаев дека ќе биде тешко на почетокот, значи сваравме тим заедно со газдата, со управата на клубот, со Омер, али створивме добар тим, како што кажав, играме најдобар фудбал во лигава и мислам дека заслужено сме на тоа место. Ардиет кампион, ни сезон që i dha busjeshën gjithë këtu në Çajër, gjithë atyre që janë tifoza me Shkupin, si ndihesh? Ndihem mjaft i lumtur që jam këtu pjesë e Shkupit që 3 vite, edhe më në fund edhe unë jam pjesë e kësa historie, ku pas 20 sa viteve nuk është këthir kupa në Çajër, edhe që tash u këthir edhe jam mjaft i lumtur edhe shumë emocione. Vitin që vjen, do të kemi prapë këtu? Edhe më fort, edhe më fort, edhe shtash për më tepër edhe më fort është për më të tje. Urime edhe inshallah i shohim edhe vitin tjetër kampion. Yeah, we know how important the game is for us, so we need to go all out to win the game for the fans because from the beginning they have been supportive, so we need to win the game for them. So it's very important for us. So and I think we got the goal at the right time. So I was lucky to be there. So how was the feeling when you shot? Wow, I feel great. I feel good because it was a nice atmosphere. You can see we have the support everywhere, so I think I feel good and I feel great. So I saw you after the goal. You go direct to the fans. Yes. You know they are always the number 12 on the pitch, so they are amazing. Honestly, they are amazing. So you get a yellow, but doesn't matter. I think. I don't care about that. I know I'm gonna get deserved that because I took off my shirt, so I know that's normal. Yeah. Is the first title in your career? Or? Yeah, this is my first title, so I think I'm. And you are happy, very happy. I'm very happy about this, I'm grateful. Yeah. I think tonight you will not sleep. Wow. Yeah, I'll talk to my family throughout the night, yes, because you know my family is not here in Nigeria, so I need to talk to them before we celebrate it on phone together. I understand. Një ashensor që e ke treguar veten gjatë gjithë sezonit, nuk e ndalur, erdi ky fitim kampionati, besoj që je i gëzuar në maksimum. Po, edhe në Çajër apo? Po, edhe në Çajër, pa diskutim. Jemi shumë të lumtur që arritëm objektivin. Gjatë gjithë kohës kemi dominuar kampionatin, edhe falë zotit e arritëm edhe këtë objektiv që e kishim. Si ishte ndjenja sot? Ndjenja pa përshkrueshme, nuk di sa të them. Është titulli jot i parë? Titulli jemi parë i kampion. Të cilën këtu në këtë atmosferë të mrekullueshme e festoj bashkë me shfërcerë. Sot, çfarë do bësh? Sot, do flesh apo jo? Sot jo, sot ka fest gjatë gjithë kohës. Ska gjumë sot.